Qeveria u vjen në ndihmë 35 familjeve të pastreha në qytetin e Librazhdit. Një godinë tetkatshe banimi ka nisur të ndërtohet për ta, vlerë e cila shkon në 90 milion lek. Punimet janë inspektuar nga ministra e zhvillimit urban Eglantina Gjermeni e shoqëruar nga deputeti i zonës Tauland Balla. Bashkia e Librazhdit nuk do të harrohet, do të jetë një nga bashkitë e cila do të vazhdojë të ketë projekte dhe mbështetje, falë dhe cilësisë së punës së vet, stafit të bashkisë duke hartuar projekte që janë cilësore dhe profesionale. Deputeti Tauland Balla theksoi se është hera e parë që ndërtohet dhe investohet për të pastrehët në Librazhd. Dhe un jam shpresë plot që brenda 300 ditësh nga dita e fillimit të këtij projekti do të jemi përsëri këtu me zonën Gjermeni për të shpërndar çelësat familjeve të cilët do të përzgjidhen në bazë të një procesi shumë transparent që do të jenë përfituesit e këtij projekti.